Në punën apo misionin tuaj në mbrojtjen e mjedisit, duhet të keni parasysh që një mjet mjaft i mirë dhe efikas që mund të përdorni është e drejta mjedisore. E drejta mjedisore është tërësia e normave ligjore që rregullon marrëdhënien e njerëzit me mjedisin. Kuadri ligjor regulator përfshin ligjet e vendit dhe marrëveshjet ndërkombëtare. Marrëveshjet shumëpalëshe mjedisore lidhen me një numër instrumentesh ndërkombëtare ligjërisht të detyrueshëm që përdoren nga shtetet për të angazhuar në arritjen e qëllimeve të veçanta të mjedisit. Lloje të ndryshme të marrëveshjeve kanë mekanizma të ndryshëm ligjor për të siguruar mbrojtjen e mjedisit. Ato mund të klasifikohen sipas dy grupeve: ndalimi, kufizimi, standardet dhe procedura e aprovuar. Kushtetuta është ligji themeltar që përcakton parimet ligjore në bazë të mbrojtjes së mjedisit, të drejtat dhe përgjegjësitë qytetare. Ligji për mbrojtjen e mjedisit është ligji themeltar horizontal në fushën e mjedisit, i cili përcakton direktivat kryesore në funksion të mbrojtjes, ruajtjes dhe përmirësimit të mjedisit dhe cilësisë së jetës. Ligji për informimin dhe konsultimin publik parashikon në rregullat dhe procedurën e zhvillimit të konsultimit publik dhe pjesëmarrjes së publikut në proceset politikëbërëse dhe vendimmarrëse. Ligji për vlerësimin e ndikimit në mjedis parashikon rregullat dhe procedurat për parandalimin, minimizimin dhe kompensimin e dëmeve në mjedis. Ligji për mbrojtjen dhe konservimin e faunës së egër ka për qëllim mbrojtjen, menaxhimin dhe kontrollin e faunës së egër, me synim për të ruajtur llojet, popullatat, habitatet ku ato jetojnë. Ligji për mbrojtjen e biodiversitetit ka për qëllim të sigurojë mbrojtjen dhe ruajtjen e diversitetit biologjik. Ligji për zonat e mbrojtura ka për qëllim të sigurojë mbrojtje të veçantë të zonave të mbrojtura mjedisore dhe përbërësve të rëndësishëm të biodiversitetit dhe të natyrës në to. Kundështimi nis duke ndjekur hapat e ankimimit administrativ që përfshin korrespondencën shkresore me autoritetet vendimarrëse. Hapi i parë është kërkesa për informacion. Nëse informacioni dorëzohet dhe konstatohet shkelje, kalohet te ankimimi gjyqësor. Kur informacioni vonohet ose refuzohet, bëhet ankimimi administrativ apo ankimimi te komisioneri, i cili merr vendim për 15 ditë. Ose bëhet ankimimi gjyqësor kundrejt institucionit. Pasi merret informacioni, mund të hapet çështja. Pas ndjekjes së procedurave të ankimimit administrativ, ndërmerret aksioni ligjor i ankimimit gjyqësor administrativ kundër palës tjetër. Ekipi i avokatëve, pasi të grumbullojë dhe administrojë faktet dhe provat, mund të ngrejë një padinë në gjykatën administrative. Me ngritjen e padisë, bëhet hedhja në short dhe përcaktimi i trupit gjykues dhe njoftimi i palëve dhe caktimi i seancës paraprake. Nga seanca gjyqësore në shkallën e parë mund të kemi vendime jo përfundimtare, që janë pushimi ose mospranimi i padisë, dhe vendime përfundimtare, që janë pranimi i plot ose i pjesëshëm i padisë ose rrëzimi i padisë. Pas vendimit përfundimtar nga shkalla e parë, njëra nga palët që nuk bie dakord me vendimin ka të drejtën e ankimimit në gjykatën administrative të apelit. Pas vendimit përfundimtar nga gjykata administrative e apelit, njëra nga palët që nuk bie dakord me vendimin ka të drejtën e ankimimit në gjykatën e lartë. Është shumë e rëndësishme që në këtë fazë të bëhet grumbullimi i informacionit paraprak, i cili përfshin kontratën e koncesionit dhe gjithë dokumentacionin shoqërues të procedurës standarde, raportin e vlerësimit të ndikimit në mjedis, dokumentacionin shoqërues, konventat më të rëndësishme të cilat lidhen me çështjet mjedisore. Konventa e Aarhusit është një lloj i ri i marrëveshjes mjedisore. Ajo përmban tre shtylla kryesore: e drejta e aksesit në informacion mjedisor, e drejta e aksesit në vendimmarrjen mjedisore, e drejta e aksesit në drejtësi për çështjet mjedisore. Konventa ka një mekanizëm të posaçëm të ankimimit, që quhet mekanizmi i përputhshmërisë ACCC, i cili mund të përdoret nga publiku i interesuar, i cili mund të jetë një shtet, një grup OJF-sh, një OJF ose edhe një qytetar i vetëm. Konventa ESPO përcakton detyrimin e shteteve për të njoftuar dhe konsultuar njëri tjetrin për të gjitha projektet në shqyrtim që mund të kenë ndikim të pafavorshëm mjedisor për te i kufive. Publiku dhe OJQ-t mund të përfshihen përmes pjesëmarrjes në vlerësimin mjedisor të projekteve që kanë ndikime ndërkufitare, sipas konventës së VNM. Pjesëmarrjes në vlerësimin mjedisor të planeve, sipas protokollit të VSM-s. Inkurajimit të qeverisë së tyre për të ratifikuar dhe zbatuar plotësisht konventën dhe protokollin. Konventa e Bernës e nënshkruar nga Bashkimi Evropian dhe 51 vende që janë të angazhuara për të mbrojtur jetën e egër, si specjet, ashtu edhe habitatet e tyre. Në momentin që një OJQ
apo qytetar privat konstaton një shkelje të mundshme, mund të paraqesin ankesën e tyre, e cila do të përpunohet nga sekretariati, byroja dhe kur është me rëndësi të veçantë, nga komiteti i përhershëm. Konventa e Bazelit 1989 është marrëveshja më e rëndësishme ndërkombëtare juridikisht detyruese, lidhur me mbetje të rrezikshme dhe të tjera. Kjo konvent përcakton një mekanizëm ankimimi i cili mund të përdoret vetëm nga një palë në lidhje me zbatimin dhe vështirësitë e pajtueshmërisë të njohura si vetdorëzimi i palës. Një palë në lidhje me zbatimin dhe pajtueshmërinë nga një palë tjetër, me të cilën është e përfshirë drejt për drejt sipas konventës. Sekretariati i konventës së Bazelit. Konventa e Helsinkit është konventa për mbrojtjen dhe përdorimin e rrjedhave ujore ndërkufitare dhe liçeneve ndërkombëtare. Kjo konvent përcakton një mekanizëm ankimimi i cili mund të përdoret vetëm nga një shtet kundrejt një tjetri ose nga disa shtete kundrejt njëri tjetrit. Për organizatën tuaj, është shumë e rëndësishme që të kuptoni konventat dhe ligjin. Për t'ju ndihmuar të ndërtoni një strategji litigimi të suksesshme, në përshkrim mund të gjeni një manual më të detajuar.